الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون صدق الله العظيم أفلم يرم الله جل شأنه në këto ditë të bekuara, të muajit të bekuar të Ramazanit, i cili na dha mundësinë që ne të jemi prej atyre të cilët e falenderojnë Allahun xhelleshanuhu, të jemi prej atyre të cilët i dërgojmë salavat Muhammed Mustafa sallallahu teala alaihi wasallam dhe të jemi prej atyre të cilët do të presim mëshirë, falje nga ana e Allahut xhelleshanuhu. Ajetin kuranor të cilën e përmendëm pak më parë, Allahu xhelleshanuhu na drejtohet dhe na thotë dhe nuk i krijova njerëzit dhe xhinët përveç se të më bëjnë ibadet mua apo të më adhurojnë mua. Me këto fjalë të Allahu xhelleshanuhu e kuptojmë se Allahu xhelleshanuhu që kur e krijoi njeriu që të jeton në këtë botë e kishte për qëllim që ai të jetë prej atyre të cilët do t'i bën ibadet Allahu xhelleshanuhu. Pra qëllim krijesor i Allahu xhelleshanuhu është që njeriu të jetë më i miri i të gjitha krijesave. Andaj Allahu xhelleshanuhu kur e krijoi njeriu e bëri që ai të jetë apo të jeton këtë botë dhe çdo gjë që jeton në këtë botë është vetëm për hir të njeriu, e ai të jetë i cili do t'i shfrytëzon mirësitë dhe begatitë e Allahu xhelleshanuhu në këtë botë. Kur jemi të njeriu i mirë, çdo kush e ka ëndër, çdo kush e ka dëshirë. Çdo kush nëse pyetet, vallë, a jemi të mirë, po ndoshta edhe kriminali më i madh nuk do të sheh të këqijet tek ti dhe do të thotë se jam i mirë. Mirë po. Allahu xhelleshanuhu dhe pejgamberi alayhi salatu vesselam janë ata të cilët na e tregojnë rrugën, na e tregojnë udhëzimin, na e tregojnë drejtimin se vallë, kush është vërtet njeriu i mirë. Do përmendim një moment kur është në pyetje njeriu i mirë. Omeri radiallahu anhu, halifi besimtarve i muslimanve, njëherë në një shtëpi të vogël që ndronte me shokët e tij dhe bisedonin. Në një kohë i pyeti dhe ju tha, çfarë do të kishit dëshirë që Allahu xhelleshanuhu t'ju plotëson dëshirat tuaj? Njëri prej tyre drejtohet dhe i thot halifi të besimtarve, Omerit radiallahu anhu, unë thot, do kisha dëshirë që kjo shtëpi të jetë e mbushur me pasuri, e me atë pasuri unë t'i ndihmoj të gjithë nevojtarët e botës. Tjetri u çua dhe tha, unë tha, do kisha dëshirë tha që kjo shtëpi të jetë e mbushur me armë, e unë t'i ndihmoj të gjithë ata të shtipurit në katër anët e botës. U çua i treti dhe u çua i katërti. Ndërkohë në fund, Omeri radiallahu anhu ju drejtohet dhe ju thot, unë tha, do kisha dëshirë tha që kjo shtëpi të ishte mbushur me bura si Ubejde ibn Gjerrahu, i cili do të cilët do t'i shpërndaja thot në katër anët e botës dhe thot ata thot me fjalet, me veprat dhe me punët e tyre do t'ju sjellin mirësi njerëzimit. Do thot, nga kjo veprim dhe kjo fjale Omerit radiallahu anhu kuptojmë se qëllim i islamit është, do thot, njeriu i mirë, njeriu i edukuar, njeriu i dobishëm për mbar njerëzimin. Allahu xhelleshanuhu në Kur'anin famëlart na drejtohet dhe na thot, ju o besimtar e kishit shembullin më të mirë në të dërguarin e Allahu xhelleshanuhu. I dërguari Allahu xhelleshanuhu, vëllezër të nderuar, nuk ishte ai i cili ndërtoi kështjella, nuk ishte ai i cili ndërtoi kalaja, nuk ishte ai i cili ndërtoi fortifikata. Mirë po, ishte ai i cili filloi nga vetja e tij, nga familja e tij, nga rrethi i tij që të edukon njerëz dhe breza të ndryshëm dhe kështu vazhdoi 23 vite i dërguari Allahu xhelleshanuhu që ta edukon atë brez njerëzor, brez i cili apo shkollë nga e cila dolën udhëheqësit e mbar botës. Do thotë pejgamberi alayhi salatu vesselam e kishte shumë të qartë se pasuria, fortifikata nuk janë ata të cilët e regulojnë çështjen njerëzore. Mirë po,
e regulon çështjet njerëzore vetëm njeriu i edukuar në bazë të fjalëve të Allahut xhaleshanuhu dhe këshillave të pejgamberit alayhi salatu wassalam. Kur i përmendim këto veprimet e ashabëve të shokëve të pejgamberit alayhi salatu wassalam, fjalët të dërguarit të Allahut xhaleshanuhu, e kuptojm dhe e shohëm se Allahu xhaleshanuhu që me shpalljen e Kuranit famëlart na tregon se çdo respektim i urdhnave të Allahut xhaleshanuhu dhe këshillave të pejgamberit alayhi salatu wassalam na mundson një gjë, cila është ajo? Na mundson miqësinë, dashurinë me Allahun xhaleshanuhu. Çdo shkelje e këtyre urdhrave, e këtyre këshillave neve na bën, na krijon një miqësi tjetër, e kjo është e miqësia me cilën me armikun e përbetuar të njerëzit, i cili është shejtani i mallkuar. Andaj Allahu xhaleshanuhu në bazë të urdhnave të tij neve na ka dhënë edukator të shumtë. Cilat janë ata? Namazi është edukatori jon, agjërimi është edukatori jon, haxhi është edukatori jon. Zekati është edukatori jon, sadakaja është edukator i jon. Andaj të mundohemi të jemi preciz të respektueshëm të urdhnave të Allahut xhaleshanuhu dhe të këshillave të pejgamberit alayhi salatu wasalam, që të jemi të lumturit e botës, për arsye se kështu dëshiron Allahu xhaleshanuhu që të jemi ne. Në një moment Allahu xhaleshanuhu, vëllezër të nderuar, i jep urdhër të mallkuarit nga ana e Allahut xhaleshanuhu, jesisht iblisit, dhe i thot: "Do shkosh thot dhe do t'i tregosh drejt thot pejgamberit alayhi salatu wassalam." Edhe nga jo frikë shkon të i dërguar i Allahu xhaleshanuhu në formën e një plaku të shëmtuar para ti. E pyet pejgamberi alayhi salam dhe i thot: "Kush je thot ti thot?" Ai thot: "Jam thot iblisi thot. Më ndërgoj, më urdhnoj Allahu xhaleshanuhu që të të flas drejt." Pejgamberi alayhi salatu wassalam i drejtohet dhe i thot: "O i mallkuar, a ke armiqi nga ummeti im?" A i thot: "Po, thot, kam shumë, thot." Thot: "A mundet, thot, të mi numrosh?" I pari armik që përmend shejtani i mallkuar, thot, je ti, thot, o i dërguari Allahu xhaleshanuhu. I dyti me radh, thot, është, thot, udhëheci i drejt. I treti, thot, është, thot, tregtari i sinqert. I katërti me radh, thot, është, thot, besimtari i cili lexon Kur'an. Tjetri thot, është besimtari i cili fal namaz. Tjetri thot, është ai i cili ju bën dobi njerëzve. Të gjithë këto pra, me veprat e mira që na i urdhënon Allahu xhaleshanuhu dhe pejgamberi alayhi salatu wasalam, dalën armiq të shejtanit të mallkuar. Po thot, a ke thot miq thot nga ummeti im? Po thot, ata thot janë thot jaranët e mi më të mirë thot. E kush janë thot ata thot? Janë thot sundimtari zullumqar. Janë thot, a i thot, i cili thot, i në përkëmb urnat e Allahu xhaleshanuhu. I pasur i thot, i cili është e kopras thot. A i thot, i cili vrapon pas prostitucionit. A i cili vrapon pas alkoholit. A i cili i dëmton njerëzit thot me fjalët dhe me veprat e tyre. Nga këto fjalë xhamati nderuar, vëllezër të nderuar, e kuptojmë se Allahu xhaleshanuhu këtë shpallje, këtë Kur'an e dërgoj që neve të na përmirëson, që neve të na jep të mira në jetën e kësaj bote, e neve në botën tjetër të na mbron nga dënimi, të na jep shpërblimet e tia nga më të mira të cilat i dëshiron të i posidon çdo besimtari sinqert. Inshallah Allahu xhaleshanuhu e bën që ky muaj i bekuar i Ramazanit të kalon me lutje, me ibadetet e pranuara të Allahu xhaleshanuhu, që në fund të gjejmë Allahu xhaleshanuhu falës, mëshirues të veprave tona e shpërblyes në botën tjetër. Wa salamun alel mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, al-fatiha.